Sëmundjet tumorale në vendin ton po pësojnë vetëm rritje. Në raportin e Institutit të Shëndetit Publik për kancerin e zorës së trashë, po kanceri kolorektal si shënjet ndryshe thuhet se në 10 vitet e fundit, numri më i lartë është hasur në vitin 2017 me 430 raste dhe në vitin 2021 me 492 raste. Mjekët vlerësojnë si faktor kryesor risku për kancerin e zorës së trashë dietën ushqimore. Jeta e vrullshme të ushqyerit me produkte jo të shëndetshme, siç janë fast foodet apo mishi kuq apo ushqimet e ndryshme janë faktor tipik të ndikimit në patogjenezën e kancerit kolorektal. Edhe vdekjet nga ky lloj kanceri ashtu si rastet kanë ardhur në rritje. Sipas IShP-s, në krahasim me vitin 2015 gjatë vitit 2021, vdekshmëria u rrit me 14%. Ka një po e quaj në thonjza një frikë të pacientëve për të shkuar tek mjeku, edhe kur ata dyshojnë për simptoma të tilla që mund të kenë lidhje me kancerin e zorës trashë. Edhe neglizhenca, sepse shpeshherë i anashkalojnë ato simptoma dhe mendojnë se janë të përkohshme dhe do të kalojnë. Sipas ekspertëve, tashmë ky kancer nuk po kërcënon më vetëm personat mbi 50 vjeç. Vitet e fundit është parë një trend i uljes së moshës ku shfaqet edhe mbi moshat 40 vjeç. Prandaj është e rëndësishme shumë që të bëhen depistime të vazhdueshme. Studimet tregojnë se risku i këtij kanceri mund të ulet përmes shtimit të aktivitetit fizik, uljes së peshës trupore, uljes së konsumit të alkoolit dhe lënies së duhanit.